E din pra që muzika është një profesion mjaft i vështirë, duke marë parasysh edhe të meta të soj që kërkën angazhime, ka lodhje të tjera. A keni menduar ndo njëherë t'i thoni muzikës stop? Stop. Nuk mund të them që kam menduar ndo njëherë të thom stop, sepse nëse dhe kisha dhe stop në atë ko, nuk do isha këtu, nuk do vazhdojisha me muzikën. Sigurisht që kanë ka lodhje, ka angazhime, ka strese, ka nervozizma, udhëtimet e gjata, pagjumësia, ato janë mirë po, derisa unë e kam zgjedhë këtë profesion, e du me gjithë zemër, unë e cek edhe majre sepse muzikën e kam si jetën time. Nuk mendoj që edhe jo tash, po asnjëherë derisa mu të mlenë kënga, unë e stop nuk gojitem asnjëherë.